Pas 40 viteve karrierë, njëri nga aktorët më të mirë të gjeneratës së vjetër, Gjevat Çoraj, është nderuar nga Ministria e Kulturës për vepër jetësore me çmimin Bekim Fëmiu. Aktori Çoraj thekson se ky është çmimi më i rëndësishëm që ka marrë në jetë, sepse arsyton punën e tij dhe mban emrin e aktorit më të mirë shqiptar Bekim Fëmiu. Në atë kohë, në xhirit të Nishit, si muaj këtë festivali për aktorët më të mirë, qëlloj rastësisht asnjëun si i ndjeri Bekim Fëmiu. Unë në atë kohë shpalla aktori më i mirë për i trive. Që sot mas një punët gjatë, mas shumë e shumë shpërblimeve, duket si kë o shpërblimi më i dashur për mua. Pse bënë e emnin e aktorit më Bekim Fëmiu. Ministri i Kulturës Kujtim Shala me pak fjalë shpjegoi se mbështet vendimin e juristës që përbëhet nga Musa Ramadani, Lendita Zeqiraj, Bekim Lumi, Drita Krasniqi dhe Besim Rexhaj. Shëndon në këto ceremoni prej fillimit vitit ju e dini që unë nuk kam folë sepse këto janë formalisht e japim ne, po këto janë çmimet juristës dhe unë edhe pse kjo ceremoni ka një tip formati pak ma zyrtarën, me gjitha të preferoj që të metet në rafshin profesional dhe këtu do të vlej shumë atë për sësa fjale ju në fjale juris dhe puna e njerëzve cilë të fitojnë të shpërbime. Çmimin vjetor për kinematografi si vjetë e mori regjisori Agim Sopi për shkak të suksesit me filmin Agnus Dei. Sopi nuk ishte i pranishëm në pranimin e çmimit. Ndryshe çmimi vjetor për vepër jetësore Bekim Fëmiu ka vlerën prej 5.000 eurove, ndërsa çmimi për kinematografi 2.500 euro.